Aha. O njeri seksist. Unë seksist? O Unë seksist? Po, se çdo fjalë jep narrativ pa O lidhje. njeri i paplotësuar në këtë jetë, as nga ana seksuale, as nga çdo anë e mundshme. Erdhën njerëz dje nga po, jashtë edhe ta tha, je burrë i martuar edhe je qen i etur, të dalë një argët. Ate? More vesh, Unë ja sa kam po e thënë, më, the. nisi puna asaj dhe kam O thënë. qen i etur. O, bas, ta kam O thënë, qen nisi i puna etur, jote, po e të kam dalë thënë, një argët, Ta kam pastroj, thënë, që se unë jam pastroj, i paplotësuar pastrohu, seksual, pastrohu se po ta na them, hapet, na hapet, nisi puna na jote, ciklitose. e kam bërë na, e Pastrohu, kuptove. pastrohu. Jam i paplotësuar O i në financa, financa jam i degeneruar, paplotësuar. o i Lek, lek, financa, vetëm aty jam i paplotësuar. degeneruar, o i degeneruar, që thua femra si Ja, ti, pra, ta shpjegova. i pëlqej femra si ti. Ta shpjegova pra. O i degeneruar, Po ja pastroj pra ti, argët, a je pastroj. femra me gotë? Pastroj argët. Ja pra. Pastroj argët. Tash, A, nëse nuk të pëlqenin pëlqen, femra si unë, nuk di kishen pëlqen. krah. Pra ti mund tallesh Pastroj me argët. mirin, e mund na shash Për ne. lojën, Por pa kur tjetër, kthehet në pjerës për lojën, në erdhën një dy opinionistë i bën friends, ti nuk pa pëlqen, tjetër. e? Po, ik me Konotacion gotë. fjalëve të mia, i japun Sa si të ti je dua kështu, unë. kështu do Njerëz kesh. të degjenuar Plum për ordiner plum. si ju të dy, Dashuri që ai për rri dhe të dashuri. dëgjon ty, se si do ti ti transformosh, ja jepni ju, jo unë. Rregull. A të kam përkthy gja keq? Jo, ma, se sa do thoja e. A ti intereson tani, a intereson marri mend nga ty, tani që ti ja ktheve në këtë Ordiner, mënyrë, a ti po. intereson, intereson, Sa është beson. ordiner, Flas more. me atë. Ordiner është. Urdhë. Që rrin aty ule dhe të dëgjon Hajde, ty a që ka flen mundësi- emrat a atij, ka mundësi më është flasësh kopra për mua? ordinerit. Mos e Thash, përmend emrin tim përpara dhe fare.